Përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët një tjetër video. Unë sa po dola nga dushi dhe duke qenë që kam rreth një muaj që po përdor një shampo të re, mendova që të përfitoj derisa të më thahen flokët, të përfitoj nga rasti dhe të bëj një video. Por që tani nuk po më pëlqen vetja si po duke. A kam shumë vap. Kam këtë gjata ndërkohë që temperatura jashtë është 33 gradë. Me shumë mocit do më shikoni që gjatë videos do filloj të skuqem në fytyrë, por okay. Unë përdor një shampo të re, një shampo e cila ka bërë boom kohët e fundit në internet. Më erdhi si më porosi për ta provuar këtë shampon, është e linjës Amina brand. Unë më poshtë të përshkrime do ju lë dhe linkun e sitit se ku mund të gjeni, sepse nuk është nga të shampot që gjendet në farmaci, por duke qenë që është shampo bimore, gjendet vetëm në për këto dyqanet bimore, por gjithse si të siti do keni dhe më shumë detaje se ku është për ta bler këtë shampo. Kam përdorur shumë shampo për flokët, sepse kam flokën shumë çuditshëm, un kam flokë kaçurrel, por që ndyrose shpejt, sepse floku është shumë i ndyrshëm, që përgjithsisht kush ka flokë kaçurrela nuk e ka këtë problem se floku është shumë i thatë. Dhe kur e mora këtë shampon, isha shumë entuziazmuar, sepse Ktu thot me bisht kali dhe unë gjithmonë kur shikoja këtë shampo në internet, thoja ok, duhet jetë ndonjë gjë që e ka marrë nga bishti i kali dhe më vinte ndërmend vetëm ai bishti i gjatë, me ato qimet e gjata, ajo qimja trash. Edhe gjithmonë ndroje sikur flokët e mia të ishin ashtu. Por në të vërtetë, bishti i kalit që ka një bim, që në Shqipëri jo vetëm që ka shumë prezente, quhet dhe këputje, nëse mund ta keni dëgjuar me këtë emër, por që vetitë asaj për t'i dhënë volum flokëve, për t'i ushqyer dhe për t'a regjeneruar flokun që kanë fantastike. Me sa po shikoja në internet, si bim përmbante mbi 3000 lloje të ndryshme mineralesh dhe kishte në përbërjen e sasisë shumë të lartë kompleksin e vitaminave B, ku futet dhe biotina, vitamina B6, e cila përgjithsisht po ta shikoni tek këto komplekse të vitaminave që merren për flokët ose tek shampot për rënjen e flokëve, për regjenerim të flokëve, ato janë në sasi të madhe. Flas për biotinën bashkë me këto vitamina tjera të kompleksit B, ndërkohë që tek bishti i kalit kjo ishte shumë prezente. Për më tepër, kjo shampo e cila është e gjitha bimore, ka në përbërje dhe ginsengun i cili është shumë i mirë dhe njihet për vetitë e tij për stimulimin e rritjes së flokëve, për stimulimin e daljes së flokëve të rinj, por edhe për të ndaluar rënjen e flokëve. Përveç kësaj, unë po shikoja pak dhe tek përbërësi, se e kam fiksim këtë pjesën, përmba ka proteina të hidrolizuara të sojës, proteina të hidrolizuara të grurit, që në fakt proteina të hidrolizuara të grurit mi kam parë vetëm në disa shampo që i kam bler jashtëti dhe ato kam bërë një boom, sepse si protein shumë e përqendruar tek shampot ndihmon në regjenerim të flokut, të strukturës së flokut dhe kryesisht ne që kemi flok të dëmtuar nga boja, nga dekoloranti, është goxha e rëndësishme. Përmban niacinamidin që është vitamin që përveç bishtit të kalit që ka shumë të përqendruar, përmban ekstra niacinamide, e cila është edhe kjo vitamin e kompleksit B, përmban kafeinën, e cili është një stimulant shumë i mirë që nxit stimulimin e gjakut tek skalpi i kokës dhe tek rënje, duke ushqyer dhe më shumë rënjen e flokut, duke dhënë kështu një shtys ekstra për rigjenerim të flokut. Dhe kur e shikon kështu, kjo shampo duke si një kështu bomb me minerale, me vitamina, me përbërës të mirë për flokun, por a ka funksionuar. Kjo është më rëndësishme. Unë kam një muaj që po e përdor, për të 3 milionten herë që ju a kam shprehur që kam një muaj që po e përdor. Kur e përdora herën në parë nuk isha shumë e sigurt për efektin që kishte shampoja, do me thënë ajo ndjesia e parë që të lenë si shampo, sepse flokun nuk e ndjeja të but, dhe nuk është se bëri shumë shkum, dhe për mua që një shampo të bëri shkum është shumë esenciale sepse t'jep atë efektin psikologjik që shampoja po jep efekt. Por që më kam mbytur me shkum në larje të tjera, kjo gjë është përmirësuar dhe më pëlqen shumë. Nga ana tjetër më pas, kjo zbutja që nuk më ka zbutur flokun, më ka ndihmuar nga ana tjetër. Si që është shpreha më përpara, unë kam provuar edhe shampo të tjerë që mbajnë proteinat të hidrolizuara të grurit. Unë gjithmonë kam marrë shampo shumë të përqendruara me proteina, sepse e kisha shumë të rëndësishme këtë pjesë në ushqyerjes dhe të regjenerimit të flokut. Dhe shikova që ku përdorja këtë shampo gjatë kohës që isha në dush, floku ishte shumë i butë dhe ishte shumë i lehtë dhe për të krehur më pas. Por nga ana tjetër, floku brenda ditës mua më ndyrose, e cila ishte një tmerr i vërtet. Me këtë shampo, unë nuk e kam parë që gjatë larjes floku të më zbutet shumë,
Por nga ana tjetër flokët mi kanë mbajtur shumë mirë për sa i përket yndyrës dhe sidomos në këto kohë ku temperatura ka qenë shumë e lartë dhe që floku yndyroset më shpejt, mua më kanë ndenjur shumë mirë. Në qoftë se pa dhe videon e fundit që postova në kanal, ku po përdorja shampon e thatë, në ditën e 4 floku im kishte nevojë të lahej, që kjo nuk ka ndodhur më përpara. Floku im qëndronte një ditë po, okay, dhe ditën tjetër më duhet ta laja se s'bën sepse më yndyroset shumë dhe kaçorrelat më ngjiteshin pas koke. Dhe për këtë pjesën që kjo shampo është e përqendruar me proteina për rigjenerim të flokut, por nga ana tjetër, situar sasia e tyre është okay për të ndihmuar në rigjenerim të flokut, por jo aq shumë sa për ta ndyrosur flokun, mua kjo më pëlqen shumë. Nga ana tjetër, unë këto kohë gjatë verës gjithmonë përfitoj që floku mos ta thaj me tharse. Prandaj po më shikoni dhe me flokë të lagura tani. Sepse duke qenë që temperaturat janë shumë të larta jashtë, unë nuk dua t'i shtoj një ekstra nxehtësi flokëve dhe t'i dëmtoj më shumë, sidomos dhe tek maja dyshe, dhe gjithmonë e lë flokun që thahet vetë, ta marr atë formën vetë, bëj çfarë doj. Dhe po të isha në një situatë normale, floku im do më ngjitej mbas koke, kur të thaj dhe nuk do më rrinin mirë kaçurelat. Që kur kam filluar të përdor këtë shampo, floku ka pas shumë volum, kaçureli jo vetëm që ka marrë formë mirë, e di që nuk është e cilësit e shampos kjo gjë, nuk e ka këtë efekt për t'i dhënë formë flokut, por që mua kaçureli më ka ndenjur shumë mirë dhe ka pasur volum. Ka pasur volum, ka pasur shkëlqim, nuk më është yndyrosur aq sa me shampo tjera. Dhe mua, personalisht po e provoj në një nga periudhat më të këqija të vitit, ku floku yndyroste shumë dhe rezultatet e shampos kanë qenë shumë të mira. Aromën e ka shumë të këndshme, nuk e di pse gjithmonë kur laj flokut dhe e nuhas aromën, më kujtohet ajo aroma e bajameve të ëmbla. Po, më kujtohet, nuk ka lidhje fare, se nuk e kanë përbërje, ndoshta kjo bima e kalit ka këtë aromë, por mua më knaq. Në fakt mua si shampo po më pëlqen, sepse deri tani unë nuk kam parë asnjë shampo që të ketë kaq shumë përbërës, të cilat unë tek e tek të gjitha i njihja që janë shumë të mira për rigjenerim të flokut, të jenë të gjitha në një shampo. Shampoja është 1 ml është kjo. Shampoja është 400 ml dhe e di që kushton diku tek 1400 lekë të reja. Dhe sa më ka ndihmuar mua për rigjenerim të flokëve, këtë nuk di ta them me siguri, sepse flokët e mia nuk është se kanë pasur ndonjë problem shumë të dukshëm. Ajo që ka mua më intereson, volumi dhe shkëlqimi kjo shampo më ka dhënë. Kush mi ka parë dhe të tjerë flokët, më ka thënë që floku duket shumë i butë kur e prekin. Edhe kështu vizualisht floku ka shumë shkëlqim dhe jam e sigurt që edhe për pjesën e rigjenerimit, një person i cili ka flokët e dëmtuar për ta përdorur për një periudhë më të gjatë do japi efekt sepse janë përbërësit e mirë, janë fiks ato përbërës që të duan për rigjenerim të flokut. Kështu që në qëmë se përkërkoni ndë një shampo të mirë për mirëmbajtje të flokëve, për ushqyerje, për rigjenerim, kjo e Aminës. Dhe më përshikoj edhe të faqe që kishtë goxha review të mira nga njerëzit që kishtë ndërguar foto para dhe pas e si kishtë ndimuar në zgjatje në flokëve. Po që unë këtua këta efekt, sepse unë i dua flokët të shkurtër. Nuk e di në qoftë se ju e keni provuar këtë si shampo, sepse jam shumë kurioze të di dhe për shtypjet e juaja. Për çdo gjë tek përshkrimin do ju lë gjithashtu linkun e Aminës, e brandit Amina, që ta shikoni dhe vese për çfarë bëhet fjalë, të shikoni review-t e gjitha këto nga njerëzit tjerë. Mos harroni të bëni subscribe dhe like, ne bashkë do shihemi në një tjetër video. Deri atëherë, paqin!